Patëm derin të kishim sot në Shkodër Shomenin që në kara përhisi të kemi kryeministër dhe propagandën gëbelsianit të ti. Erdi dhe u duk për të shitur shkodranve karshilekun e ti në një situatë që vetëm për atë nuk ekziston. Erdi me duar në gjepa me eskortën e ti, ndërsa banorët e përmbytur të Shkodrës, gjepa bosh, përdorin varkat për të hedhur një sy shtëpijave nën pushtetin e ujit. Kjo situatë vetëm ati nuk i bën përshtypje. Kryeri lindaset dhe shpurës ti, ati që është mësuar të shohë këtë qytet si një dele të zezë. Ka zgjedhur ditë fatkeqësie për të shprehur hakmarrjen e tij ndaj një qyteti dhe banorësh që nuk e meritojnë ta kenë. Një urrejtje kronike antinjerëzore që nuk mund të shpjegohet. Edi Rama po e dëshmon çdo ditë që ka kohë që nuk është kryeministër shqiptarëve. Ka 8 vite që vetëm si kryeministër nuk sillet. Ka 8 vite që e përçmon këtë qytet. Shkodra dhe kryeri lindasi janë vite dritë larg. Dhe këtë ai di fort mirë. Ndaj hakmerret duke u sjellë si një fort i një lagjeje dhe jo si kryeministër një vendi. Shpirti në revoltës që ekziston në Shkodër dhe që ai nuk diti ta shuaj as me gaz, as me përmbytje, do ta gjejë me 25 prill në fletët e votimit.